Jemi thyer në studio, jemi në këtë pjesë të dytë. Do të na lëmë sërish, kemi folur javën e kaluar për librat, por në fakt pikërisht dje edhe edicioni 20 i panairit të librit përfundoi dhe sigurisht ju e dini tashmë që është në traditën e këtij panairi ku një juri jep gjithmonë çmime të rëndësishme për autorët dhe për kthyesit e vitit. Në këtë edicion të 20 është dhënë sigurisht edhe çmimi për librin artistik për fëmijë original më të mirë. Cili e ka fituar? Cili është libri që ka fituar si vjet duke u shpallur si libri më i mirë për fëmijë, për letërsinë për fëmijë origjinale. Është pikërisht Un jam shkrimtarja parashqiptare, është Musine Kokalari. Më quajnë Musine Kokalari më sakt, është e gjitha e shkruar në kopertinë, janë këto informacione, por është një libër shumë interesant i shkruar nga Persida Aslani. Ju e njihni atë, është në fakt edhe drejtoresha e bibliotekës kombëtare, por që vjen me një libër shumë interesant për fëmijë, të cilin e rekomandoj fort, madje do doja edhe të gjithë vëmendjen e prindërve edhe në këtë bisedë që ne do të kemi pas pak në studio për të na dëgjuar në lidhje me realizimin e këtij libri, me mesazhet e jashtëzakonshme që përcjell, me historinë e vet Musine Kokalarit, e cila vjen e rrëfyer në një formë shumë origjinale në veten e parë. Unë zua të flasë më tepër, le të vi vetë autore e këti libri të narëfej, edhe njerë fituese e çmimit të parë, le themi, e libri të vitit të letërsis artistike originale për fëmi, Persida Aslani, presim. Mirëse erdhe. Faleminderit që je këtu, Persida, urime shumë për këtë çmim. Faleminderit. Besoj është një çmim që është ndryshe nga çdo lloj çmimi tjetër. Ku bëhet fjala për letërsinë për fëmijë që i dedikohet pikërisht këtij lloji targeti, grup moshës së fëmijëve, të cilët janë të hetur, duhet të mësojnë shumë dhe mbi të gjitha me këtë libër, është një libër besoj shumë special. Ishte emocioni veçantë kur e shkruaja, në momentin që e mora vendimin, natyrisht momentin që e çova për botim, kur pash për herë të parë kopjen e parë dhe vërtet nuk gjej fjalë për kënaqësinë që ndjeva për vlerësimin me çmimin e parë, e cili natyrisht është vlerësim për punën që kam bërë dhe ndjehem mirë si autore, por nuk e ndaj dot nga figura e Musine Kokalarit. Pra më duket sikur këtë çmim e kemi marrë të dyja në një farë mënyrë. Bukur sepse në fakt është historia vërtet e saj që rrëfehet me zërin e një fëmije, dhe gjithashtu në vetën e parë, duket sikur është ajo e gjitha e veta që ka mbajtur një detar, le të themi, të jetës së saj që rrëfen pak nga pak. Është një lloj shumë interesante e përshtatur për fëmijë ku një biografi rishkruhet, pra ritrajtohet në vetën e parë, sikur është pra një autobiografi, një vetërofim i personazhit, i vendosur dhe në kontekstet e historisë njerëzore apo të vendeve në cilat ka jetuar. Unë që kur e pash për herë të parë, pëlqeu jashtë mase dhe u bëj komplimenta pafund, mendoj që është një nga ato libra që çdo fëmijë kur arrin një moshë të caktuar, në cilën moshë rekomandohet. Kjo është një kolan që parashikohet tek fëmijët duke filluar nga mosha 9 vjeç deri në 99, do thëj. Pra nuk edhe të rriturit, pra, edhe të rriturit. Nuk janë kolana që ndërpriten në lexim, por natyrisht. Por që për fëmijët është shumë e rëndësishme që të lexohet, apo jo, kur arrin këtë moshën e rekomanduar, është shumë e rëndësishme që ky libër të lexohet, hyn nga ato librat që nuk duhet të kalojë fëmijëria pa i marrë, le themi, këto leksione të jashtëzakonshme dhe mesazhe të jashtëzakonshme, jete, kurajoje, dashurie për artin, për letërsinë, për librin, për njohuritë edhe për lirinë që sjell ky libër i jashtëzakonshëm. Edhe mirë, faleminderit që jeni këtu. Ulemi me Persidën. Ne do të cilim ndërkohë një sert që kemi përgatitur për këtë libër. Persida, shohim insertin dhe kthehemi sërish në studio për të diskutuar. Faleminderit. Një libër që i afron fëmijët me personazhe të njohura shqiptare, në një rrëfim që mbetet i thjeshtë dhe i perceptueshëm për ta. Më quajnë Musine Kokalari, me autore Persida Aslani, është libri për fëmijë i cili u vlerësua me çmimin e parë të librit për fëmijë nga juria e panairit të librit. I shkruar si një autobiografi në vetën e parë që e bën më të gjallë komunikimin e Musines me fëmijët, ky libër i dedikohet nxënësve të vegjël mbi moshën 9 vjeç. Ku këta të fundit njohin një personalitet e uridit, një shkrimtare, intelektuale, historia e të cilës kalon në një kalvar dhimbje. Në përmjet tekstit dhe ilustrimeve, lexuesit njihen me një Musine të vogël dhe të madhe, të gëzuar e të brengosur, të vuajtur dhe plot vullnete kurajo për jetën. Një vepër e cila synon të përcjell idealet e larta të Musine Kokalarit, kurajon dhe idealizimin, mençurin dhe shkollimin europian që mbizotërojnë binotat e jetës së saj tragjike. Më quajnë Musine Kokalari është pjesë e serisë me personalitete shqiptare që shtëpia botuese Albas sjell për fëmijët.
duke shfletuar këtë libër dhe librat e tjerë pjesë e kësaj serie me rrëfime argëtuese dhe ilustrime tërheqëse, fëmijët argëtohen dhe mësojnë për jetën e këtyre personazheve që kanë lënë gjurmë të thella në historinë e njerëzimit. Ky ishte materiali, një përmbledhje sepse ne do të rrëfim shumë tepër sot në lidhje me këtë libër. Si ka lindur ideja për të rrëfyer këtë histori të Musin e Korkalarit në këtë formë, në këtë stil? Mendoj që e pata të lehtë sepse e zbulova këtë kolan në fakt në stendat e shtëpisë botuese Elbas kohë më parë, e cila ka nisur duke sjell në Shqip histori jete të personaliteteve të tjera dhe duke përgatitur një ekspozit për fëmijë për Musin e për Nën Terezën, zbuloi librin Mua më quen Nën Tereza, e shkruar nga një autore si angleze. Këtë e ka si titull apo e Mua më quen formati i kolanës dhe e mora me shumë kuriozitet duke parë si mund t'ju tregosh fëmijëve jetën e njerëzve të cilët kanë bërë shumë, por në kontekste nga më të ndryshme dhe nga fushat jetës nga më të ndryshmet. Dhe zbulova që kishte edhe mua më quajnë Albert Einstein, edhe mua më quajnë John Lennon, dhe më pas pash që sprovat e shfrytëzbëtuese Albas kishin kaluar dhe në personalitete shqiptare, si Dora Distria, apo Skënder Beu, Ismail Qemali, mos gaboj, duhet këtë dalë, ose është duke dalë. Pra një farë mënyre, vura re që po ndërtoj një korpus i një kolane me autor shqiptar. Në kopertinën e katërt, po ta vini re, shtëpia botuese, pra në shpinën e librit, shtëpia botuese vendos dhe tituj të supozuar që do të botohen, dhe aty zbulova që ishte menduar Musin e Korkalarit. Kjo është nxitja në një farë mënyre, ndërkohë që kam jo vetëm vite që e jap mësim Musin e Korkalarit me studentët e mi në Universitetin e Tiranës, si pedagoge e departamentit e letërsisë, por dhe për faktin që gjatë këti viti në Bibliotekën Kombëtare jemi kushtuar me shumë seriozitet dhe dashuri kësaj figure, duke qenë se kremtuam 100 vjetorin e saj të lindjes në Shkurt, pikërisht, dhe në një farë mënyre Bibliotekën Kombëtare çeli vitin e kujtesës, si një vit i veçantë ku do t'i kushtoj vëmendje jo vetëm figurës Musin e Korkalarit, e cila u shndërrua në figurën tonë qendrore, por dhe figurave të tjera të intelektualeve, të cilët u kputën në mes të krimtarisë dhe të jetës së tyre nga dhuna e diktaturës komuniste. Ndaj më erdhi shumë natyrshëm lidhja me këtë kolan, dëshira, për të shkruar unë. Ndërkohë, ne kemi këtu edhe tre volume, apo jo, të veprës zgjedhur të Musin e Korkalarit, që është një punë voluminoze që ti e ke bërë prej shumë kohë, është. Ishte dëshira jonë që përveç se të flitej fort edhe gjatë konferencave shkencore që zhvilluam në Tiranë dhe në Prishtinë për mes bashkëpunimit mes dy bibliotekave tona kombëtare, jo vetëm të flisnim për veprën e Musin e Korkalarit, të analizonim dhe të shikonim nga pikpamja pak më profesionalet, që e mes profesionistës, por të ke fundit të rikëthenim mundësin ledzusit për të rikëthyr veprës e Musin e Korkalarit. Vepra e saj nuk u botua më kur në bazë viteve 24, arritit të botohi e pjesme dhe më në fund relativisht e plot në 2009 për mes një punës të ndjerit në Vrus Shehu dhe familjarve të Musin e Korkalarit dhe një mbështetjes financiare të Ministrisë Kulturës, mos ka bëj të vitit 2009, dhe më pas ajo është dukur nga qarkullime, shumë e vështirë ta gjesh, ose nuk e gjen fare në libreri, por shumë e vështirë ta gjesh dhe në biblioteka. Duke konstatuar këtë problematik, vendosëm të shkojmë drejt një botimi, i cili ka një specifik që nuk e kanë botimet e tjera. Sot teknologjia në lejon që të skanojmë tekstet originale, dhe ashtu si që janë të ribotojmë. Dhe kështu, për shambull, zgjodhëm botimin, librin që vetë Musin e Korkalarit e ka dorëzuar me dorën e saj në Bibliotekën Kombëtare, kemi datën dhe firmën, po ta vini re, është Bibliotekës Kombëtare, Musin e Korkalarit, dhe ka pikërisht edhe data është 16, si bje, 16 shtator e vitit 1939, kur ajo me dorën e saj e ka dhuruar Bibliotekës Kombëtare. Zgjodhëm pikërisht të botim, dhe i cili ka dalë thuaj se i ngjashëm, pra anastatik me botimin e parë, ndoqim këtë logik edhe për veprën tjetër Sa u tund jeta, që për mua është një vepër jashtëzakonshme, apo një tekst serial Nënua Plak në Rom, një udhëtim
i supozuar i nënës në Romën moderne, ndërsa vepra e tretë është akoma më interesante, është një lloj ditari apo shënime personale që ajo ka mbajtur kur ka qenë studente në Universitetin La Sapienza në Romë, të shkruara me vetëdijen e saj në formën e një libri kujtimesh në gjuhën italiane. Pra, na le të kuptojmë që ka dashur ta botoj italisht këtë libër, ndoshta në Itali, për t'i treguar se thua atij qyteti i cili e formoi dhe emancipoi këndvështrimin e saj prej shqiptareje të re. Italinë. Përgëzime shumë. Tashmë është e përkthyer në gjuhën shqipe. Ky është përkthimi i dytë i bërë nga kolegja juaj, gazetaria Arta Marku, e shoqëruar me dy studime mjaft të mira të studiosëve italian për Museneko Kalarin dhe në 4 dhjetor, jo vërtet është një punë e shkëlqyer. Në 4 dhjetor do të jemi të gjithë së bashku në Romë për të promovuar pikërisht në Universitetin La Sapienza ku ajo studioi këtë kolan, veprën e Museneko Kalarit dhe një herë për të hedhur vëmendje. Që të rriturit le të themi kanë tashmë shumë informacion dhe material për ta zbuluar atë si personazh, atë vetë dhe gjithë krijimtarinë e saj. Ndërkohë që për fëmijët erdhi në këtë formë, apo jo, më quaj Museneko Kalari. I ka, historia Museneko Kalarit dihet se sa e vështirë, çfarë momentesh dramatike ka pasur në jetën e saj. Si ke arritur të përshkruash këto rrëfime, këto situata, këto pjesë të historisë së jetës së saj me gjuhën e një fëmije që rrëfen për veten e vet, duke ditur gjithmonë që janë po fëmijët që po e lexojnë anën tjetër. Patjetër, raspar duhet mbashmë gjithmonë parasysh kujt ja shkruan, pra cila është natyra e lexuesit, sidomos kur bëhet fjalë për fëmijët, pra ç'i natyrë ka leximi fëminor në raport me emocionalitetin, me ndjeshmërinë, me dijen që ka rreth gjuhës, pra sa e zotron dhe informacionin gjuhësor, po dhe një informacion historik të caktuar kur i shkruhet një libër. Natyrisht e thash, pra kisha një model mbi cilin të mësoja dhe të mbështetesha, por sigurisht ishte dileme madhe të kuptoje cilat momente të jetës dhe të krimtarisë së saj do duheshin të filtroheshin dhe të përcilleshin për fëmijët. Pra ishte edhe një proces për zgjedhje dhe më pas një proces rishkrimi, ripërjetimi për ta sjellë në botën fëminore. Dhe këtu është përgjegjësia shumë e madhe, mendoj atij që e shkruan, për të ditur se deri ku do të shkojë me informacionin që do t'jap. Por, kur kemi mbritur të shpjegojmë fëmijëve Holokaustin, tragjeditë, ferrin e Auschwitzit, përse të mos arrim të shpjegojmë të merrin e diktaturës komuniste, përse do të tregoheshim më sqimatar apo më delikat, pra në një farë mënyre, ashtu si që duam, e duam Shqipërinë si gjithë Europa, fillon që këtu, fillon tek energjia, tek forca, tek etika që të gjithë si shoqëri duhet kemi për të përballur tashmë me të shkuarën e diktaturës komuniste. Unë dua të lexoj një fragment nga ky libër, që gjithë është interesant shumë edhe për të rriturit, ne e tham që në fillim deri në 99 vjeç. Mund të lexohet, është një fragment ku ajo përshkruan me nënën në internim. Nëna erdhi të jetonte me mua dhe për muaj të tërë qëndruam shumë të izoluara. Njerëzit mezi na thoshin një mirëdita në nz. Na strehuan në një barak gjysmë të shembur që e fuste gjithë shiun dhe borën brenda. Gjatë dimrit e mbanim çadrën hapur edhe në dhomë, ndërsa shtratin e sajuam me gur dhe drunj që të mos lagej dysheku me lecka. Çdo mbrëmje para se të flinim, nëna përshpëriste lutjen e saj që dikur më bënte të qeshja: Zoti u vonoft dhe mos u harroft. Tashmë kjo lutje më fal të paq. Mbas 2 vjetësh në kushte të tilla, ajo u somurënt dhe u kthye për kurim në Tiranë. I mbylli syt përgjithmonë atje duke pshërëtir në klapi emrin tim. Më dhanë 3 ditë leje për të varrosur dhe qarë. Mbas 21 vjetësh kthehesha në Tiranë dhe pran fëmijëve të familjarëve të mi. Por mbas vdekjes së nënës asgjë më bënte më përshtypje. U ndjeva e huaj dhe e largët me gjithçka. Mora 2 foto të prindërve nga një album i vjetër dhe ju ktheva izolimit dhe punës së rënd në Rëshen. Ky është vetëm një fragment, ndërkohë që libri është plot me të tilla emocionues pa fund. Cila është, mund bëj një përshkrim për fëmijët, cila është Museneko Kalari, pse duhet ta lexojmë këtë libër? Museneko Kalari, në radhë të parë, është një figurë e rëndësishme kulturës sonë. Është shkrimtare e parë shqiptare, por kur e them këtë gjë, nuk e them si feministe, nuk e them si njeriu që më që është femër, hajde t'i japim vëmendjen e dur, është një shkrimtare e jashtëzakonshme.
të cilën në moshën e duhur ata do duhet ta lexojnë dhe ta shijojnë në radhë para të ndjejnë kënaqësinë e leximit, atë shije dhe atë kënaqësi të bukur që ajo ka ndier kur i ka shkruar këto libra. Dhe pikërisht në moshën që parashikohet leximi i këtij libri, në atë moshë ajo ka bërë dhe sprovat e para të shkrimit. Pra, dhe un pikërisht këtë moment kam zgjedhur si zërin që fillon dhe e rrëfen historinë e Musineko Kalarit. Është një shkrimtare mjaft origjinale për të cilën shkroi Las Gush Bradeci me superlativa të jashtëzakonshme. Shkroi Mitrushku Teli, e vlersoi Aleksandër Xhuvani, Sotir Kolea, e vlersuan antropolog, më falni dhe albanolog të ndryshëm, ndër cilët dhe Lamberc. Pra, kemi të bëjmë me një figurë e cila sapo debuton me botimin e saj të parë, krijon jo vetëm një vend shumë origjinal në letërsinë shqipe, por për mua është dhe një gest kulturor shumë i rëndësishëm. Prandaj dhe e nis rrëfimin tim duke thënë të ishe shkrimtare sot duket diçka krete natyrshme, por dikur në brezin, në kohën që jeton Musineja, ishte diçka shumë e rrallë. Ashtu siç ishte e rrallë të botoje libra, madje të bëje shkollë të lartë, të merresh edhe me politikë. Të gjitha i sprovon Musineko Kalari me një originalitet, me një kërshëri, me një dashuri të madhe për artin, për dijen, nuk është shumë interesante, nuk e ndaj dot kurreshtjen e saj për dije dhe ndaj leximeve dhe ndaj artit, por është njëkohësisht një figurë jashtëzakonshme e vetëdijes së qendresës. Pra saç është e vetëdijshme në shkrimin dhe në letërsinë që krijon, është e vetëdijshme në qendresën e saj. Në ditarin që ka shkruar për jetën, për vojën e saj në Rom, ne e ndjejmë vajzën antifashiste që jeton në një qytet që fashistizohet gjithnjë më shumë. Marrëdhënien e saj me një botë e cila i ka pushtuar vendin e saj. Dhe janë nuanca të cilat rriten, forcohen derisa e shohim në 1943-shin bashkthemeluese të Partisë Socialdemokrate. Sjarin të vogël dhe për publikun, nuk është Partia Socialdemokrate që kemi sot. Dhe me të njëjtin dinjitet, ajo kërkon mbas vitit 44, pra mbas vendosjes së diktaturës komuniste në Shqipëri, kërkon të drejtën e votës, kërkon lirinë e zgjedhjes, kërkon lirinë e fjalës, sepse është beson ajo me të gjithë forcën e vetë që kjo është mënyra e duhur për të siguruar dhe garantuar liritë demokratike të popullit saj. Dhe nëse fëmijët do pyesin, po pse është persekutuar kjo grua e cila e qënë ka një modeli vërtet kur e dëgjon të rëfet në këtë formë? Është pyetja reale, është pyetja reale, fëmijët ma kanë bërë këtë pyetje gjatë leximeve që kemi sprovuar, po pse mund të adonosh një njëri sepse ka menduar ndryshe? Apo ka thënë diçka që të tjerëve publikisht nuk ju pëlqente. Besoj që ka qenë momenti dhe pjesa e librit që më ka lodhur dhe mua personalisht më shumë, duke përpjekur ta bëja sa më të natyrshëm të shpjegim, duke ju përpjekur të shpjegoj historinë me shumë pak fjalë, rrugtimin nga revolucioni bolshevik, format se si u zhvillua komunizmi në Shqipëri, mos dëshira e komunistëve shqiptar për të ndarë pushtet, për të ndarë hapësirë komunikuese me partitë të tjera politike, në i farë mënyre një loj formati gati genetik i komunizmit, i cili bohe gjithnjë e më përjashtu se më i dhunshëm dhe tjerve. Naturisht, thënë me fjalë dhe me një ligjërim pak më finor. Por nëse më lejon, Ordina, gjatë punës që bëm dhe përgatitje një ekspozite, ne patëm mundësi në bibliotekën kombëtare, nga fakte falenderoj zoti Agron Alibali, i cili rastësisht ishte edhe fitusi i çmimit për librin studimor në Panajir, kushtuar Konicës, na solli një dokument nga Washingtoni, është një dokument i vitit 1946, kur ambasadori Jacobs, ambasadori amerikan, raportonte pranë qeverisë së tij pikërisht për gjyqjen e Musineko Kalarit dhe intelektualëve të tjerë të atij grupi. Dhe kemi një detaj na ka rënë qetë kur kemi lexuar për të parë dhe e kemi bërë publik atë ditë, kur në momentin që mbaron seanca gjyqësore, të arrestuarit kthehen në furgonin e policisë dhe lejohet që të linçohen nga turma. Po e lexoj këtë detaj. Dje, pas seancës gjyqësore, turma sulmoi furgonin e të burgosurve dhe rrahu keqas të pandehurit. Kokalarit, njërës nga dy gratë e akuzuara, i shkullën më shumë si gjysmën e flokëve. Rojet bënin se hirë.
Ky është një dokument original. Dhe jam menduar shumë nëse duhet ta përfshija këtë detaj në librin e fëmijëve, dhe në fund thash po. Nuk është gabimi i faktit, do të ishte gabimi im nëse nuk do dija ta sillja në libër. Shpresoj ta kem sjell në formën dhe detajin e duhur. Kam shtuar fjalin, por e dija që ky ishte vetëm fillimi i ferrit tim, sepse në fakt është vetëm fillimi i ferrit për Musineku Kalarin. E megjithatë, askush nuk ja doli ti paksonte atë liri, atë forcë, atë dinjitet të lirisë që ajo kishte në zemër dhe në mendje. Dhe këtë jam përpjekur t'ju sjell fëmijëve edhe në këto momente shumë të rënda të historisë së jetës së saj, në si moment ajo nuk është e dëshpëruar, e përlotur apo vetankuse, apo e vetmuar, ëh? Ka një forcë jashtëzakonshme, mendoj që është vetëdia e njerëzit që e di pse po qëndron aty. Që e di pse duhet ta çojë deri në fund qëndresën e saj, jo vetëm për vete, por mendoj në mënyrë simbolike për gjithë ne. Prandaj mendoj që jo se ka shkruar për Sidastani librin, por se është modeli i duhur për t'ju dhënë fëmijëve një shembull të jashtëzakonshëm qëndrese, që nuk vjen rastësisht aty. Është gjithë rrugtimi i Musineku Kalarit, edukimi i saj, formimi i saj i përgjithshëm, që çoj në këtë konfigurim të brendshëm, shpirtëror dhe mendor të saj. Një moment tjetër shumë i këndshëm i librit janë edhe ilustrimet. Po. Është i shoqëruar vazhdimisht me ilustrime të ndryshme. Është grafistja Semela Mero. Të cilat sikur e zbusin pak historinë ose e bëjnë pak më lehtësisht të perceptueshme edhe për fëmijët. Është në natyrën e kolanës, të gjitha librat e kësaj kolane janë të pajisura me këtë lloj formati, këtë lloj koncepti të figurës, përgjithsisht si një libër me figura, i këtyre tregimeve me figura, në formën pak të karikaturës, por jo karikaturë, pra kur personazhi ruan një portret nga fillimi në fund, pra nuk e shohim duke u plakur, por e ndjekim në një linjë personazhin me elemente grafik shumë të bukur, dhe u mendoj që Semela Mero, pra grafistja, që është një vajzë e re, cilën e përshëndes dhe e falenderoj sa herë e takoj, ka bërë një punë të jashtëzakonshme artistike dhe ka treguar dhe një ndjeshmëri shumë të madhe ndaj tekstit që ka lexuar. Pra ajo është do thoja interpretuesja më e mirë e këtij teksti, sikur ishte një instrumentiste. Bukur, vjen nga Albas, apo jo? Shpia bukurëse Albas. Albas, u mendoj që ka një staf të specializuar për të përshtatur, ka një pun të madhe libri për të shkuar pranë në dorë fëmijëve. Dhe kjo më dha dhe atë qetësinë shpirtërore që, okej, përderisa kemi punuar kaq njerëz bashkë për të sjellë këtë libër, është një libër pa diskutim shumë i mirë, unë turoj dhe të përgëzoj pa fund, një libër që mua më emocionoi shumë, jam e sigur që edhe shumë e shumë do tjerë, besoj gjënde tashmë në gjitha librarit, është i shpërndarë për ata që ndoshta e humbën panajirën e librit dhe sa rritën do të merë një librë në ty, besoj që e gjenë apo jo, tashmë në librarit. Do doja të ishte një material që të plotësonte atë formim që fëmijët marin në rreth historisë, Shqipërisë, apo letërsisë, apo kulturës shqiptare në shkolla. Ju pëlqeu titulli që morë, çmimi i vitit, le të themi për filmin, për librin më të mirë të letërsisë për fëmijët. Të drejtën, asë ka menduar kërë shkrua një autor një libër, nuk isë janë në mëndë të detaje të tjera. Të momentet e marrës të çmimit, ja po i shohim, kur juve u shpallët edhe fituese, le temi, e çmimit të librit për fëmijë të vitit, libri original, letërsi artistike. Jam pak e emocionuar. Është bukur, por nuk e ndaj do të nga Musineja këtë çmim. Një moment që e ndani të dyja, le themi, si shumë e shumë punë të tjera, të cilat ti tashmë i ke bërë e dedikuar, le themi, këti personazhi, cili është njëri rëndësishëm duke të njëtën të ndë, apo jo? Dal nga dal, ka qenë gati si dashurim e shkrimit parë, që kur kam lexuar një shkrim të parin të saj, kam ndjerë që më përfshiu, më joshi Musineku Kalari dhe e kam shumë për zemër. Të uroj shumë për Sida. Edhe njëherë falenderit shumë që ishe këtu. Edhe njëherë për të gjitha ata që duan të lexojnë, jam e sigurt që prindrit që na kanë dëgjuar në këto momente do ta marrin këtë libër për ta pasur në bibliotekat e tyre në mënyrë që fëmijët të mos e humbasin. Është një libër që duhet lexuar. Më quajnë Musineku Kalari. Të falenderoj shumë që ishe edhe njëherë. Faleminderit. Ne kemi publicitet akoma pas pak.